përftesën edhe falemderit për organizimin, dhe përtet është njëri teme qëllune, është, mu i me thonë që është njëri e shumë e madhe që i ka ndodhë për Kosovës, si që dhjetë me thonë marveshën se përsi në sësimin tani më veç është në shkrymë me Kosovës, edhe mes është ratifikut në kurandin në Republikës Kosovës dhe shpeti rritet edhe ratifikimin nga ana MBS edhe hyrja në fuqi. Po filloj prej procesit përgjithshëm të procesit negocimit edhe mandej do të specifikohem në më detalet e pjesa e bujqësisë. Në nësi që dini negociatat e pandemis ka të zhunit e 2013, procesi ka fillu mas e që u kry një studimi fisibilitetit prej anës të BES, Komisionit Europian, dhe nga aty ka dalë që institucionet e Kosovës kanë kapacitetet për të negociu mësar, kemi fillu me negociatat, para fillimit negociatat e kemi bërë një analizë të ndikimit mësas, ku kemi pa me studimet që kemi pa për potencialin që kemi produs, i kemi pa se cilat janë produktet edhe sektorët në cilat ne, si Kosovë, kemi potencial për me mundu ma ndej në negociata me imbrojt. Fatmesisht, mu i me thonë që në përgjësi kemi gjithë mbështetje nga BE-ja për me imbrojt sektorët edhe produktet për cilat kemi pas potencial. Kështu që si e til, përsaja të me thonë i ka dhonë Kosovës një periud 10 vjeqare, tranzitore, për me liberalizu tregën. Tek produktet industriale, mësaja, dhe më thonë, në mundësën, me hyrën fuqit mësas, tregu liberalizohet, tregu i BE-s, BE-ja i hekë qitha obligimet tarifore, qitha i hekë qitha subvizimet për produktet industriale Kosovës, për qitha produktet industriale, ndërsa neve nga ka mundësu me imbrojt produktet industriale që kanë potencial, që kemi potencial për prëdhen, edhe ato që janë sensitive për bugjetin e Kosovës në periud 5 vjeqare dhe 7 vjeqare. Ndërsa normal e lirojmë detyrimet duganore për produktet për cilat nuk kemi potencial për prëdhimit edhe nuk janë sensitive për bugjetin e Kosovës, ato lirojmë në hyrje të qimit. Tek produktet industriale, po ashtu, për 2564 produkte bujtësore lirohet me hyrjen fuqit mësas, lirohet dërmikimet të dokanore të BE-s, me njën pas BE-s fuqi, nërse ne i lirohet obligimet dokanore për 1044 produkte fillimisht, për cilat që tashtë nuk kemi potencial të prodhimit aktual, ndërsa për 256 produkte, nga u ka konsumi mbrojt në periud 7 vjeqare, tranzitore. Prej këtyre 180 janë produkte bujqësore dhe 76 produkte për punuara bujqësore. Ndërsa për 12 produkte bujqësore, ne do të kemi mundësi të imbrojmë për qitë periudën 10 vjeqare. Këtu hynë produktet qumshtit, fruta, perime, ujë, birë, edhe produktet birurit. Për 14 produkte të bujqësore, ne kemi arritë mos t'i futin fare në negociata. Dhe më thonë, tarifa 10% dhe tjetë për gjithë herë për produktet, për 14 produkte, këtu hynë patatja e papërpunuar, qumshti me disa produktet veta, edhe vera e rrushit. Anën e importeve nga BE-ja në Kosovë. Ndërsa për eksportet e produkteve bujqësore tonat në BE, kemi arrit që, si që thash, për produktet tjera bujqësore është liberalizuar të regon fillim, me përjashtim të produkteve të mishit edhe të qeqerit. Për tonat që shkojnë në BE tash. Të më thonë, një për të mishë, për shumë të mishë i vijqit, kemi arritë me sigurunë një cifër prej 475 tonë të lelatë vjetore një kohët. Për 475 tonë mishë të vijqit ne mujmë baza vjetore me eksportu në BE. Kemi arritë para hyrës në negociatat mësas, ne kemi pasë kohëtën për vendë, vetëm 1 miljard vjetuar. Nga hyrja në fuqi,
me fillim negociova ta vazhdo 2 milion, ndërsa nga hyrja fuqie më sas kemi e kemi kuotën vjetore të vendës 5 milion. Që sipas diskutimeve është e kemi këto me kolegët edhe më korrigjojnë për një gjatë konsultimeve që kemi pas ne me prodhuesit gjatë negociatave e kemi marrë një përshtypje që ajo është kuotë e mjaftueshme për potencialet që i kemi prodhuese si Kosovë, për vetë. Ndërsa pashtu, tek kuota kemi siguru 15 tonë vjetur për troft, për peshqe kamkrane, edhe 20 tonë për kras. Kjo është përgjësi për produktet industriale dhe bicore. Mirë po, këto e në efektet drejt për drejta në ekonomitë mësasë. Efektet që do shta qenë suaj e tjera, për shumë dhe kemi qështjene shërbimeve, që për shumë të që edhim Kosova ka potenciali ne tani më vetëm eksportojmë shërbime profesionale ma shumë se sa importojmë. Ma kemi net eksport të shërbimeve. Edhe në këtë drejtim shërbime profesionale e them për doktorët, për auditorët, për financierët, për avokatët. Për shumë nga 2 vjetë pas mësaj, pas hyrjes për qitë mësas, 2 vjetë pas hyrjes për qitë mësas, do të vendosën modalitetet e njohjes së kualifikimeve të profesionistëve të shërbimeve profesionale të Kosovës. Do të thonë, një auditor që është certifikuar SCAP, ka më pas të drejtë të shkollë në punu në Gjermani ose në Francë ose dikur tjetër si auditor. Ndërsa pas 6 viteve të hyrjes për qitë mësas, ka në pas mundësi me hapë edhe bizneset drejta të shërbimeve në BEI. Tjetra e mirë është që për shumë të kontratat e përbërimive publike të BEI-s. E një e pas të kryes fëqi, mësas, gjitha kontratat e përbërimive publike të BEI-s kam gjithon trajtim të barabart kompanive kosovare me kompanit e BEI-s. Në tonë një kompanit kosovare, kam pas drejt me konkuru me një tender publik dhe në të BEI-s edhe në komu trajtu i barabart. Tjetër e mirë është qështja e treguzve geografik, që është një term në shta i ri të na. Bëja këmë ta njoft me hyrin fuqit mësas, këmë ta njoft mbrojtjen e produkteve me treguz geografik, origjinën dhe origjinë prodhimin, për shumë. Temi shampanja e Francës, është e mbrojtjen me treguz, me treguz geografik të shampanjes, edhe kërkush në botë tjetër, ka më të drejtë në barë në shampanjë, është një produkt të një zonës të Francës, që tjere shampanjëve. Ne kemi disa produkte tjera, kjo një, të më thonë. Po ashtu, këmë mësa zërtëm përves qasje dhe në funde, më të dhaja që i përmendje dhe profesori, zërtëm mbështetje në inkuadrim në mekanizmat evropian të përshëmën të infrastrukturës cilësis, që është kyç, infrastruktura e cilësis, që shetim është kyçe, që me qenë se tregu liberalizohet, mirë përsi që dhe profesori, një duhet të kemë produkte cilësore, që ti plasojnë tregu në BEI-s, pëse mësoja nuk me garantën shqitin e produkte të tërë. Andaj, për me, që na duhet në edhe është të forcojnë mekanizmat e infrastrukturës cilësis, edhe të mësojnë bizneset një përdoarën të mekanizmat. Mi për përshëmë mësaja zëtëm që Komisionë Europian të e këmë në mbështet një dhe një kuadrim të trupave evropiane të infrastrukturës gjësis. Përshëmë, e kemi të temi është dika 3 dikasteret kërësore të infrastrukturës gjësis një gjësis, është veterinëria, akreditimi edhe standardizimi. Përshëmë, do të kemi mundësit më detë të ndasimit standardizimit në sensën elektrisë, të tukën evropiane standardizimit, ku përshamë aktualisht standardet në i blejmë përmes, qita standardet i blejmë. E që se si jemi antarë, i kemi dikën të rrëtë aktualisht në mbitën një standardet të adoptuar si Kosovare, me antarësim do të kemi qasit të marje standardeve papare. I kemi akreditimin, përshamë, tani në jemi vetëm antarë vëzhgus, të trupës evropiane të akreditimit. Mirë po, pas mësoas, do të
mund të antarsoni me si atar të pjot në gjukën evropiane të akreditimit, nga ku mandej në njifën certifikatat e konformitetit të trukave të vlerësimit konformitetit produkteve. E kini pa për shumë produkte që kanë atë markën qdo produkt që të regon për përbërjen barkodin, të regon për përbërjen cilësore të produktit. Tek metrologjia, kemi mekanizmat evropian metrologjisë BIGM, Manual Making, ku për shumë me hyrën në antarësim për shumë në BIPM, hyrën e metrologjisë në hyrën krasuse të fullet metrologjisë, njeve duke nga njifën certifikatat që e shumë dhe aparatorit e metrologjisë tonë, certifikatat kaliber në të certifikatat tjera të matjeve që shumë për produktet Kosovare. Më thonë, pashtu mësaja zërton mbështetje në përmisimin e dhonave, përshkëndimin e dhonave mes Kosovës e LBS, që pashtu edhe përmicen e din që është qenjësore për nëse përkujgjë tjetër, po një dhona tjetër të qenjësore për një politikëbërje të mirë të bazuar në evidencë. Une nuk e kësha zxatë ma shumë përhyrje, më thamë që ka shkisha mirë po pja ullorani në pas kolegët më ndej juve me to kutje specifike edhe juve të përbani edhe për ato që nuk i di dhe ato informatë që nuk i kanë dhe veti zotonë që përmes D4D-së do t'ja përcjerë.